Dhe natyrisht në këtë lloj peizazhi që kemi këtu, ju luani rolin e drejtoreshës së kopshtit. Faleminderit shumë, i dashur Edi. Faleminderit shumë që na mblodhe këtu. E jashtëzakonshme, siç ne e dim që apo siç ne e njohim që e bën, e dim që ndryshimet që po kalojmë janë historike, kjo s'ka dyshim. Kur ra muri në 1990-ën, u shpall se ishte fundi i historisë. Dhe ju kujtohet të gjithëve që na e mori mendja që liria politike dhe ekonomike më së fundi do të shkrihej bashkë dhe kjo do të bashkonte njerëzit. Sot jemi këtu dhe historia është kthyer. E kështu është kthyer dhe gjeopolitika. Ajo çfarë perceptuam si rend botëror, po kthehet në çrregullim botëror i nxitur nga ambiciet imperialiste të Putinit dhe beteja të tjera. Gjatë viteve të fundit, dhe ashtu siç u fol këtu, Emanuel, nevoja për një thirrje për Europën për të zgjuar është artikuluar një sër herësh. Sot Evropa është zgjuar, i ka sytë hapur dhe ne e dim që duhet të ecim përpara, duhet të mbyllim hendekun e inovacionit dhe ju e përmendët, na duhet të nxitim konkurrueshmërinë tonë, na duhet të ndërtojmë vetë këtë qëndresë tonën dhe na duhet të zgjerojmë e të thellojmë rrjetin e partneriteteve që kemi në mbarë botën. Kemi mësuar të gjithë që kur ka kriza të mëdha, Europa është ajo që jep ca prej përgjigjeve më të mëdha dhe ne e dim që gjatë viteve të fundit pandemia, ndryshim, kriza e klimës, kriza energjetike, lufta ruse kundër Ukrainës, të gjitha këto janë kriza të rënda, të cilat na kanë sfiduar vërtet, por Europa ka dalë prej tyre më e madhe e më e fortë si nga çdo krizë. Europa është bashkuar më shumë në këtë pikë kthese të historisë. Dhe Europa ka qëndruar e bashkuar në mbështetjen e saj të palëkundur për Ukrainën, sepse nuk duhet harrojmë. Kjo është arsyeja pse edhe komuniteti politik evropian është themeluar e krijuar për të mbledhur krah Ukrainës përballë agresionit rus, pra për të radhitur krah saj dhe për sjell paqe në kontinent, ndërkohë që Rusia e ka lënë këtë kontinent, Europën. Vetëm fakti që jemi të ulur këtu së bashku me ju, Volodymyr, është provë e bashkimit ton të palëkundur, të çelikt. Dhe kjo tregon bashkimin ton, vendosmërinë ton e një bashkëpuni edhe më të madh për të ruajtur sovranitetin e Ukrainës, për gjetur një rrugë drejt një marrëveshjeje paqeje dhe për të pasur garanci të forta sigurie për Ukrainën. Gjatë rrugës, shumica e anëtarëve të KPS kanë mbështetur sanksionet kundër Rusisë dhe ato po japin efekt. Të ardhurat e naftës dhe gazit në Rusi janë ulur me 18% përpara luftës, ndërkohë që deficiti po rritet në mënyrë të papërshkrueshme. Inflacioni është në rritje mbi 10%. Dhe ne jemi gati të bëjmë më shumë për ta sjellë Putinin në tryezën e negociatave. Dhe shumë folës e përmendën, kjo luftë duhet të përfundojë, ju e tha Georgia, ju e tha Kir. Volodymyri ka përshkruar të gjithë atë ortek të ditëve të fundit për të qenë të qartë. Ne duam paqe. Kështu që po punojmë për grupin tjetër të sanksioneve dhe elementet kryesore të kësaj pakete do të jenë, për shembull, sanksionet kundër Nord Stream 1 dhe Nord Stream 2. Gjithashtu edhe listimi i anijeve në flotën hije, gjithashtu edhe ulja e tavanit të çmimit të naftës, sepse duam paqe dhe ka ardhur koha që të angazhohemi seriozisht për një gjë të tillë. Por po kështu jemi mbledhur këtu në Tiranë për të ndërtuar të ardhmen tonë të përbashkët dhe ishte mrekulli të dëgjoje folësit e ndryshëm. Të ardhmen tonë të Europës në një epokë begatie. të përbashkët. Nëse ia dalim me sukses të ndërtojmë këtë mirëqenie dhe nuk kam aspak dyshim që do ta bëjmë. Ky është ngjitësi për stabilitetin dhe paqen në kontinentin tonë, është më i fortë se sa çdo agresion. Begatia, prosperiteti i përbashkët. Për ta bërë këtë, ndërlidhja duhet të jetë në krye të agjendës tonë dhe po i krijojmë këto mundësi tashmë përmes instrumentit për Ukrainës, përmes planit të rritjes për Ballkanin Perëndimor e Moldavinë, e së shpejti do t'i hedhim sytë për nga Deti i Zi me një strategji të përkushtuar të BE-së për Detin e Zi, në agjenda e ndërlidhjes që lidh Europën me Azinë Qendrore përmes partnerëve tanë të Kaukazit Jugor. Është një vizion i jashtëzakonshëm për cilin duhet punoj, për të lidhur infrastrukturën transportit ndërkufitar, që të kemi fluks tregtar, të krijojmë lidhje digjitale që lidhin njerëzit rreth këtij komuniteti politik europian. Ne i kemi zhvilluar me shpejtësinë e dritës këto vite të fundit dhe ky është fakti pse KPE-ja është më shumë se sa një ide apo forum. Është shprehja e aftësisë sonë për të zgjidhur e për të bërë ballë së bashku sfidave që ndodhin si europian. Dhe e them me besim, me shpresë e vendosmëri në fund që mund të them rroftë Europa. Faleminderit shumë. Thank you and Faleminderit. Dëshiroj të ndaj me ju faktin që në kanunin tonë që është shkruar kohë më parë, ka një kapitull që ka të bëjë me mikpritjen. Dhe ai fillon me një citim.